Italiani ka bërë me dije se do të ndjek të gjitha rrugët e ankimit, do t'i ezaurojnë në Shqipëri për ta çuar deri në Strasburg çështjen. Një video e tillë, pavarësisht se nuk është përftuar ndoshta në kushtet siç e parashikon legjislacioni, a mund t'i jap një ndikim pozitiv në rastin e zotit Saljani? E keqe më e madhe është se Saljani po bën burgun, ndryshe nga ca politikanë tjerë, të cilët janë dënuar por nuk janë futur në burg, është përdorur burgimi alternativ ose me job ose me edukim nëpërmjet punës e shumë gjëra tjera. Saljani po e bën burgun. Unë jam i bindur se Saljani në Strasburg do ta fitojë. Kur Saljani ta fitojë burgun lirinë në Strasburg do jetë shumë vonë, sepse Saljani sot nuk është politikan aktiv, Saljani nuk është më tek e vërteta e hapur në publik për t'i shërbyer demokracisë, për t'i mbush menën çdo qytetari që bota e krimit nuk jam unë. Unë jam ai që kallëzoi të vërtetën, bota e krimit është kjo familja kriminale në Shqipëri, që është subjekt i antimafjes, që është subjekt i antimafjes, por asnjëherë nuk është sjellur si subjekt i antimafjes, nuk është kontroluar pasuria, nuk është sekuestruar pasuria, nuk është konfiskuar pasuria, por ka triumfuar duke përdorur kompetencat dhe fuqinë e arrogancës së pushtetit. Përsa Saljani do ta fitojë, unë jam i bindur që do ta fitojë, ndoshta edhe kjo do të jetë një video tamam si ajo video që sot po përdor Spaku për 21 janarin, sepse ato videot nuk janë të... Audio përgjim, madje, pa video. Po, pa video. 21 janari. 21 janari, ndërsa ky është me zë dhe me figurë, është personazhi i cili ka fol babalja edhe në kohën e shkuar, flet edhe sot dhe është i ndërgjegjshëm ai vetë që Saljani e ka hëngër kot se s'ka lidhje me këtë muhabet, kurse Fatmir Gjafa e thot që Saljani është kriminal se ka denoncuar vllajin tim që është trafikant. Është shumë e thjeshtë për opinionin publik. Pra, këtë duhet të ndërgjegjësohet opinioni publik për të thënë kush duhet besuar. Pra kjo video është si drita e diellit për t'u thënë opinionit publik, ja kush duhet besuar. Duhet besuar Saljani që ka thënë të vërtetën që familja kriminale e Geron Gjafës po merret në mbrojtje nga pushteti, apo do të merret në konsiderat fjalët e pushtetit që mashtrojnë qytetarët, që mashtrojnë pensionistët, që edhe sot u thonë për shembull që shiko, ne do mendojmë për ju, po do mendojmë në mandatin e 4-të. Këtë e lidha jo për të t'i dhënë suport tjetër emisionit, po për të thënë që personazhet që janë subjekt të Spaku dhe Gjykakohës, edhe që janë subjekt të shpërdorimit të parave publike si familja e ministrit Gjafa, edhe e vllajt të tij trafiku ndërkombëtar drogës, populli nuk ka pse t'i besojë më, sepse kjo quhet një besim i verbër për të shkuar në varfëri ekstreme, ku sot Shqipëria është renditur në të gjitha drejtimet dhe me keqardhje në disa drejtime jemi edhe pas Vietnamit. Domethënë kjo është e trisht, por mediat në mënyrë të veçantë duhet të kenë emisione të posaçme për të jo për t'u kthyer kundra qeverisë, sepse mediat nuk e bëjnë dot këtë, po për të patur sa më shumë zë ekspertësh. Pa diskutim, përfshir edhe buxhetin, në fakt të pas pak zoti Prenci do të kemi në studion një deputet të Partisë Demokratike, zotin Sula, dhe një nga çështjet që unë do të shtroj me të është pse sërish buxheti do të kaloj si që kaloj vjetë, jo, në 6 apo 7 minuta. Për te i zërit e ekspertve që e kemi analizuar. Dafina, një tjetër, a ka mundësi të vinë deputetët e partisë, pse nuk shkojnë deputetët e partisë socialiste në studio? A e dini pse nuk shkojnë? Pse nuk shkojnë personazhet e partisë socialiste dhe të pushtetit partisë socialiste? Kjo është shqetësimi më i madh që duhet të kanë qenë prezent në studio. Shumë pak. Emisionet tuaja, kryesisht mbulohen nga ekspert të fushës dhe politika e djathtë dhe shoqëria civile dhe krerët e partive të vogla opozitare. Ne i ndjekim emisionet tuaj. Në mënyrë kategorike, ju nuk merrni dot një ministër. Më duhet t'ju kundërshtoj, kemi pasur dhe ministra të ftuar, por duket socialistët i kanë ndezur motorët e fushatës shumë herët se sa fatet ligjore. Po, sepse, shiko, që është e vërteta këtë e dim, ne po e kanë ndezur motorët e fushatës në kundërshtim me ligjin, sepse kanë lanë punët edhe po shkojnë duke bërë fushatën. Faktikisht, kryeministri i Shqipërisë shkoi në Amerikë që ditën e mërkurë dhe u kthy të hanën, gjysmën e javës nuk ka qenë në punë, dhe ne kemi votuar, populli shqiptar ka votuar për kryeministër.
dhe ai shkon të mashtrojë emigrantët kur nuk ka filluar fushata. Kur të filloj fushata, le të shkojnë takim me emigrantët, edhe në Amerikë, edhe në Greqi, edhe në Gjermani, po kur të filloj fushata. Ai ka privilegjin që përdor buxhetin e shtetit, 10 ministra ka pas me vete. 12 kryetar bashkish, duke mbledhur nga 5-6 njerëz atje edhe për të bërë show në Amerikë apo në Greqi. Kjo nuk është fushat. Kjo është tallje, është diskriminim. Kjo është për të thënë që un vi, opozita zvjen, sepse opozita nuk vlen. Faktikisht opozita nuk është futur në zgjedhje. Opozita nuk po e shkel ligjin dhe këtë duhet ta denoncojnë. Ju duhet të kërkoni llogori. Çfarë bën për vitin 2024? Antarë të kabinetit qeveritar për pensionistët, pse nuk folën asnjë fjalë për pensionistët? Pse... E kemi bërë zoti Prenci, po t'na keni ndjekur. Ministrat, edhe kemi diskutuar vazhdimisht në detaje edhe për pensionet, premtime boshe deri tani sepse vetëm indeksim ka pasur. Mamaja ime e merr pensionin 108.000 lekë vjetra. Ju keni ndonjë pensionist? Kemi pensionist. Ju keni familje pensionist? Po, zoti Prenci, kam edhe unë prindrit, e di nivelin e pensionit, e di se sa marrin mesatarisht 670.000 pensionistë shqiptar. Jo, 700.000. Mbi 700.000. Po, përfshirë edhe ato të invaliditetit, patjetër. Jo, 700.000 pensionistë ka Shqipëria. Po, që janë edhe të invaliditetit edhe. Mbi 700.000 pensionistë. Janë në nivel të ullët, i kemi diskutuar... Janë votusit potencial të Partisë Socialiste. Por, dhe sot kryeministri po bën takime pikërisht me pensionistët. Janë më të mashtruarit nga Partia Socialiste, që jo vetëm nuk ju shtunë pensionin, por edhe indeksimi ishte 4.1%. Kjo është Prishtinë. Na i si du kisha në studio. Shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, do të kthehemi pas pak.